A ju ka ndodhë në herë më rokë me në këshu që t'ju për një buskuq? Për një buskuq? Për një buskuq? Që të zhish me në këshu që? Me në këshu që a me në kam. Me në këshu që mu zanë po, ma e për mu. As për buskuq? Për buskuq? Për në ura, me në kam për buskuq. A ju ka ndodhë? Për këshu që. Ja, për buskuq që a e bilës që e këna vanja atjetërës. Kleja me mirën, që to një muj e kanë diskutu së shumë janë broke, janë për lo, për një buskuq. Wow. Për një buskuq. Jo, se bëj vetën këshu. Për një buskuq. Për një buskuq. Më të me një, së përdi, me një mullat qëtash, me kryja dhe. Me një me bot dosh qëtash. Me kryja dhe tani. Në marjurje. Jo, po është për shumë zavend zboba, jep një detyrë dikojna. Për ku? Shumë suko mua burë, shumë tash suko Leos, edhe ty që ju ka një për shumë të banë. Që në ka jetë? Që se të bje ti, ku të mlesh mu? Ishtë pak. Samir, po ti ishe zavend zboba, ku të mlesh mu? Ku të mlesh mu? Që të moment? Në të kemi mëre? Së pëm lene, a, qkoj dhom gjumit, vja dhom gjumit, qkoj viktu, shikur të viktu, hec, mu lërgo, më smajti këtu. Po, viktu të ma, këtë kofra shqipit ime dhe s'ju pys ju, po s'ju për që në ti një jashtë? Pildim të të fytë. Një dhe në një një o e la që ka arë këtu, së më s'pëshof në një. Në një një stali. Samet, që se jesë vend baba, ku do mlije mua? Kur bona zë vend kam unë. Çfarë punë do mlihet të bëj? Ngovi çfarë tas? Ngoj herë. Po e marrim se ndërprit. Sa ty për ty thon që je. Tash edhe të rrohesh. Edhe të pun, edhe të pun dal. Kam e marr letrën e buxhetit. Ta kroku heq. Ket kam i largu. A kom si më mlon çet? Jo, jo s'ban. Do të bëj gjithë bashk. Unë pa më të bën vetën atë se jena këtu në sta. A di unë çdo? Jo, jo, Lëmë të goja, falim dirit qëmë. Sërë këtë thonë, ka ndollë fjëllët e tua. Po. Edhe e marë letrin e paj buxhetit. Vaj halli për mu. Pa e vetë për ka. Vaj halli për mu dhe për t'ikam. Jo e thiri ato e thiri ato e rdaj së rdaj. Edhe, unë ju thamë... Po t'jem unë zbën të baba më leo. Pa i një në haftë kukuj. Ndëra, ndëra. Pun të pjavlon juve e zhjeni që është dëni ju vetë, mirë në veshë. Si edhe i viktim, këshu që viktimizohet. Osh detyre jotja, se mos më jacik tu, diku ja të atë atë që jo, jo, po... Jo, jo, po mu marrë vash me njëri tjetërin, se po do me nejë. Po do me gjithë neve mi gjithë të koridori që është bëndë mi vogëlë. Ate zëmë gjithë për koridori. Se ko detyre në zavend boba, mos me punu të një ovën, one nuk do të vendu si mos me punu në gjatë. Po, si të dush. Asa jove, se jam që dy vite të e prit atë atë moment. Veç rrës si zëvënd zbalë dhe të si të da. Edhe një qitër, së një kafe të lutëm. Borg, nuk të të shnik po kanë. Pa thonë regjia, nuk kam shnik po kanë borg. Pa thonë? Pa më thonë regjia, në borg. Kanë qaj është të muatë? Jo, jo, Samet, nuk bën ashtu. Qysh?